floor goes to the Dean of the Diplomatic Corps, Monsignor Inglés. Your Excellency, Mr. Bujar Nisami, President of the Republic of Albania, and Mrs. Nisami, Your Excellency, the Minister of Foreign Affairs, and Mrs. Busati, Your Excellencies and Presidents, former Presidents, dear colleagues, distinguished guests. For the second time, I have the privilege and the honor to address to Your Excellency at the beginning of a new year in my capacity as Dean of the Diplomatic Corps accredited to this beautiful and friendly country, on behalf of all my distinguished colleagues, ambassadors and other heads of diplomatic and consular missions, as well as international organizations. And so, interpreting the respectful and friendly sentiments of all of them, allow me, first of all, to express our sincere gratitude for your kind invitation to share today the warm atmosphere of your house, and for the words and special greetings I am sure you will address to us. We appreciate deeply this significant gesture, which beyond the strict protocol shows your will of keeping open the doors of mind and hearts for a continuous, constructive, and faithful dialogue and mutual cooperation. From our side, I have the pleasure to renew to Your Excellency and to the other authorities and distinguished guests here present, in this family atmosphere, since we consider ourselves also like a family, our most sincere and heartfelt best wishes of health and prosperity for this new year, 2014. May every day alongside those 12 months ahead be truly inspired by sentiments of integrity, compassion, solidarity, and fraternity, so that the legitimate aspirations of all the Albanian people for a better life, according to their human dignity, at personal, family, community, and social level, do not remain just an empty illusion, but become a reality. Your Excellency, the year 2012 for Albania and Albanian people was a very special year, a jubilee year. It was particularly marked by the successful celebrations for the 100th anniversary of the proclamation of British independence and the founding of the new state. That was a unique occasion, not only as a remembrance opportunity to better know and celebrate the past, admiring and expressing gratitude to the founding fathers for what they had been able to do under so strenuous and difficult circumstances, but also to awake the awareness and strength, the responsibility and commitment of the Albanian people of today at all levels to continue all together, shoulder to shoulder and hand by hand, the building of this beautiful and lovely country of yours on the solid foundations of truth and transparency, responsible freedom, honesty and justice, love and solidarity. The process of building a country never ends. At any stage of its history, we realize that the result already achieved is still perfectible, and the responsibility of continuing the work passes on from one generation to the next. And so, each one has the right and the duty, which becomes a serious responsibility, to continue the construction of a more human building in order to provide a better shelter and a better quality of life for all.
Last year, 2013, was marked by the general elections in Albania. The international community, motivated by a deep sense of solidarity, tried to do its best, supporting, accompanying, and cooperating generously with due respect and discretion in different ways and fields according to their concrete possibilities and capabilities. The overall result of the process was considered satisfactory, probably the best elections ever, as it was told. Albanian people had the chance to express freely their will, and so it did, allowing the formation of a new strong majority in the political arena. Now it is the time to prove that the electoral promises were more than mere promises. Your Excellency, going back to the simile of the construction of the new government's main responsibility is to continue and improve the unfinished symphony, the new Albania dreamed by the founding fathers, destroyed during the iron dictatorship of communism, were needed to be rebuilt again from its very foundations after the fall of the regime only 21 years ago. This time with the mind, heart, and eyes legitimately orientated and looking to Europe. There is no doubt that the European vocation of Albania is strongly perceived and supported not only by the political leadership of this country, but also by the majority of the Albanian people. But at the same time, it is also evident that the transformation of a bunker into a comfortable apartment full of sunlight and commodities is not an easy job, even for the best architects. It is said, as it is said, Rome was not being built in one day, but Albania's and the other neighboring countries of the region is in a hurry to join Europe, to which already belongs geographically, historically, and for vocation. Unfortunately, Albania missed its golden opportunity to obtain the candidate status in 2012, during its Jubilee year, not having been able to meet fully the requested conditions, and again in 2013. We understand the sense of frustration, perhaps, that such decisions may have caused to the country. But it should not forget that the cornerstone, and in some way the identity of UA, are given to the democratic principles and values on which the European Union has been founded. Principles and values which inspire the life of its citizens and institutions with due respect to the legitimate differences, and define and protect the implementation of their rights and duties. This kind of identity appears not only in the laws approved by the respective legislative organs, but also and foremost in the day-by-day de facto implementation of them. It is true. Albanian government has reiterated recently that the integration of Albania in the European Union is its key priority and has assured its commitment to implement the necessary reforms. We are happy to listen to these words, sign of the determination, but we will be more happy when the day when Albania finally be granted the candidate status, and still more when Albania and the neighboring countries of this region become full right members of the European Union. Your Excellency, I would like to conclude renewing, in the name of all my colleagues and on my own, our best wishes of health and prosperity to you, to the government, and to the Albanian people.
15 gëzuar vitim e ri. Faleminderit. Fjallën e ka President Republikës, shkërqesia ti, Zoti Bujarnishani. I nderuar, Zoti Ministri Punëve të Jashtme, Zoti Bushati, i nderuar dekani trupit diplomatik, shkëlqësia ambasador dhe përfaqësues të trupit diplomatik në Shqipëri, zonja kryetare Komisionit Jashtëm të Parlamentit Shqiptar, zonja dhe zotëri të ftuar. Mirëseerdhët. Prania juaj është një kënaqësi e veçantë për mua. Shkëlqësi Nuncio, faleminderit për fjalët e mira. Dhe ju lutem t'i përcillni respektin tim dhe urimet e mia të përzëmërta shenjtërisë të Papat Francesku. Shkëlqësi ambasador, ju falenderoj për mesazhet e urimit që më keni dërguar për bashkëshorten time dhe mua dhe nëpërmjet nesh popullit shqiptar në këtë vit të ri. Sot, sa po kemi hyrë, në vitin 2014, ndaj dhe unë dëshiroj të uroj se cilin nga ju, si dhe të dashurit tuaj. Uroj gjithashtu kryetarët e shteteve, qeverive, institucioneve kombëtare dhe ndërkombëtare, si dhe qytetarët e vendeve që ju përfaqësoni. Vit të ri të gëzuar, paqe dhe begati. Shqipëria i vlerëson lartë marrëdhëniet e mira që ka me vendet dhe institucionet tuaja. Ju diplomatët, me punën që bëni për promovimin e mirëkuptimit, bashkëpunimit dhe paqes, luani një rol vendimtar në komunikimin e harmonishëm mes vendeve tona në të gjithë nivelet. Ju falenderoj për bashkëpunimin e ngushtë që patëm gjatë vitit kaluar. I vlerësoj shumë rezultatet e përpjekjeve tona të përbashkëta. Ju siguroj për përkushtimin tim të pandërprerë në mbështetjen dhe përparimin e mëtejshëm të këtij bashkëpunimi, në të mirën reciproke të vendeve dhe popujve tanë. Zonja dhe zotërin, viti që kaloi për ne shqiptarët, unë mbizotrua nga zgjedhjet parlamentare, në të cilat shumë prej jush u përfshin institucionalisht, me ndihmën, këshillat, vëzhgimet dhe vlerësimet tuaja të pakursyera, ju i dhatë një ndihmës të paçmuar zhvillimit paqësor me standardet europiane të atyre zgjedhjeve, si dhe të kalimit të qetë të pushtetit, duke shënuar një përparësi domethënëse në Shqipëri. Raporti përfundimtar i misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve i zyrës OSBE-s për institucionet demokratike dhe të drejtat e njeriut të dhirë, doli në përfundimin se zgjedhjet tona në tërsinë e tyre ishin konkurruese me pjesëmarrje aktive qytetare gjatë gjithë fushatës dhe dëshmuan respekt të mirëfillt për liritë themelore. Si të tilla, ato ishin testi pjekurisë së shoqërisë dhe politikës shqiptare dhe bazë shëndetshme për konsolidimin e demokracisë funksionuese. Rekomandimet e OSBE Odirit janë urdhëfyesi i punës tonë për përmirësimin e mëtejshëm të standardeve dhe cilësisë së zgjedhjeve të ardhshme. Ne kemi çmuar gjithmonë lart me mirënjohje këshillimin dhe ekspertizën për zgjedhjet nga OSBE-ja, si dhe kontributin e të gjitha institucioneve ndërkombëtare dhe vendore, partnerëve dhe individëve të huaj dhe vendas të përfshirë në përgatitjen e infrastrukturës dhe pjesëmarrjes së zgjedhjes.
Shumica qeverise, dal nga zgjedhjet e fundit, ka paraqitur një program ambicioz reformash, me synim për afrimin e standardeve tona me ato europiane në çdo fush. Shqipëria ka realizuar kësisoj arritje të konsiderueshme, duke garantuar vullnet qartë dhe të vendosur në vijushmërinë e masave dhe reformave për integrimin evropian të merituar. Për rrjedhoi, shqiptarët prisnin një vlerësim më realist, që do të shërbente edhe si një stimul inkurajues për më tej. Pavarësisht nga rekomandimi i Komisionit dhe rezolutës mbështetëse të Parlamentit Evropian, Këshilli Evropian nuk i dha Shqipërisë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Megjithatë, qytetarët shqiptar dhe përfaqësuesit e tyre politik dhe institucional nuk kanë asnjë dilemë se integrimi evropian mbetet për ta përparësi e pa diskutueshme, pa alternativë konkurruese. Shqiptarët janë qytetarë evropian dhe si të tillë pretendojnë dhe meritojnë të jenë evropian me të gjitha efektet. Ne duhet i vijojmë e të provojmë se jemi sa të përgjeshëm, aq dhe të gatshëm dhe të aftë që të plotësojmë të gjitha kushtet dhe të kryejmë të gjitha detyrat për arritjen e qëllimit tonë të përbashkët strategjik, anëdërsimin në Bashkimin Evropian. Në përpjekje për ta arritur këtë qëllim, bazuar në mundësitë dhe përgjegjësitë tona, do të bashkunojmë edhe më ngushtë me miqt, partnerët dhe aleatët tan evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë shfaqur gjithmonë zemërgjërsi dhe mirëbesim ndaj Shqipërisë. Ne kemi qartësinë e nevojshme për ta konsideruar integrimin me Evropën si një proces reformash dhe sfidash për parafrimin e standardeve që kërkon kohën e nevojshme, durimin e duhur, sakrificat përkatëse. Zonja dhe zotrinë pranishëm, vendi im ka bërë hapa të konsiderueshëm në drejtim të bashkëpunimit rajonal dhe integrimit evropian. Ne vlerësojmë pozitivisht ecurinë e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë, të mundësuara nga Baranesha Ashton, dhe përshëndesim zhvillimin e zgjedhjeve vendore në të gjithë territorin e Kosovës, duke i konsideruar rezultat konkret të këtyre bisedimeve. Prishtina dhe Beogradi po ofrojnë një model shëmbullor se si mund të lihet pas e kaluara problematike për hir të së ardhmes paqësore. Kosova e pavarur i ka bindur tashmë edhe më skeptikët, se është faktor paqe në rajon, dhe se pavarësia e saj nuk cënon interesat e askujt. Për këtë arsye, ne do të vazhdojmë të mbështesim njohjen ndërkombëtare të Kosovës, si dhe do të kërkojmë në vazhdimësi përfshirjen e saj të gjitha nismat rajonale dhe më gjerë. Antarësimi i Kroacisë zgjeroi Bashkimin Evropian duke shtuar edhe një pikë tjetër kontakti mes vendeve të rajonit. Me këtë rast, i përcjell edhe një herë urimet e mia të përzëmërta popullit mik kroat. Procesi i Brdos i formatit të ri 8+ po i shërben jo vetëm forcimit të bashkëpunimit mes vendeve të rajonit, por edhe lehtësimit të procesit të integrimit të tyre evropian. Zbatimi i projektit TAP shënon një fazë të re si për sigurinë, ashtu dhe stabilitetin energjetik të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian.
Vendet tona po punojnë me fqinjet e Bashkimit Evropian për zbatimin e korridorit Adriatiko-Jonian. Korridori 8 mbetet gjithashtu një sfidë ambicioze. Kjo infrastrukturë e re do të ketë një ndikim të fortë zhvillimi rajonal në bashkëpunim të ngushtë me Bashkimin Evropian. Deri tani në rajonin tonë kemi çrënjosur mosbesimin, por duhet të rënjosim besimin. Për këtë duhet të ndërtojmë jo vetëm korridoret e infrastrukturës, por edhe korridoret kulturore, arsimore dhe shkencore e mëtej. Qasja e rajonale e Shqipërisë mbetet e pandryshuar. Forcimi marrëdhënieve të fqinjësisë mirë me të gjitha vendet e rajonit dhe kontributi ynë për shtimin e sigurisë dhe stabilitetit mbeten përparësitë politikës jashtme të Shqipërisë, tashmë të dëshmuara edhe në praktikë. Shqipëria gjithnjë ka mbështetur dhe do të mbështesë faktorin shqiptar në Ballkan, konsolidimin e demokracisë dhe shtetit ligjor, si dhe procesin e integrimit euroatlantik të vendeve ku ai faktor është i pranishëm. Durrësi ishte mikpritësi i takimit të 5 rajonal të presidentëve në vitin 2013. Vjeshtën e kaluar mikprita presidentin e Greqisë Papulias, i cili zhvilloi një vizitë frytëdhënëse në Shqipëri. Këtë fillim viti do të mikpres presidentin e Bullgarisë Plevneniev, presidentin italian Napolitano, presidentin e Austrisë Fischer dhe homologën time të Kosovës Jahjaga. Përgatitje për vizita të tjera të nivelit të lartë janë në proces. Shqipëria, me pjesëmarrjen e saj për krah partnerëve në misionet për ruajtjen e paqes, mbrojtjen e lirisë dhe vlerave demokratike kudo në botë, ka provuar se është një antar i denjë e familjes së Atlantikut të Veriut. Me këtë rast, dua t'ju siguroj edhe një herë se Shqipëria do të jetë kurdoherë me partnerët dhe aleatët e saj, dhe veçanërisht për krahmikut dhe partnerit të saj të madh, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në mbrojtje të paqes dhe sigurisë në botë, duke kontribuar me vullnet plot dhe angazhim serios. Shqipëria dhe shqiptarët i detyrohen shumë popullit amerikan. Asnjë sfidë nuk mund të cenoj sadopak miqësinë dhe partneritetin një shekullor me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me veprimet pas antarësimit në NATO, me sjelljen shëmbullore të qytetarëve shqiptar pas liberalizimit të regjimit të vizave me vendet e zonës Schengen, me përvojën drejtuese në Këshillin e Evropës dhe nisma të tjera rajonale, Republika e Shqipërisë ka treguar se diti përmbush detyrimet e ndërmarra prej saj dhe se ka kapacitetet e mjaftueshme për të drejtuar institucione të rëndësishme ndërkombëtare. Sa më sipër, më nxit të sugjeroj se është çasti të përcaktohet koha kur Shqipëria do të marrë drejtimin e radhës së OSBE-s. Në botën e sotme globale dhe të vrrullshme, asnjë vend nuk mund të jetë i pandikuar nga efektet e zhvillimeve. Kjo na vë përpara përgjegjësisë për të qenë të vëmendshëm për gjithçka ndodh jo vetëm afër dhe rreth nesh, por kudo. Për të promovuar interesat tona shtetërore dhe kombëtare dhe për të kontribuar në institucionet ndërkombëtare ku bëjmë pjesë, jemi përpjekur të zgjerojmë sa më tepër marrëdhëniet dy dhe shumë palëshe. Vizita ime verën e shkuar në Izrael
ishte një shembull se si mund të zgjerohen e forcohen marrëdhëniet mes dy vendeve dhe popujve. Vendet arabe të Gjirit kanë qenë të pranishme në Shqipëri me ndihma dhe projekte interesante, zbatimi të cilave ka përmirësuar klimën miqësore të marrëdhënieve midis vendeve tona. Veprimtaria jonë diplomatike ka qenë natyrshëm më intensive me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadan, deri me Japoninë dhe Kinën, duke bërë që marrëdhëniet tona në këto vende të njohin rritet më tejshme. Aksioni diplomatik për të lobuar për njohjen e Kosovës ka nevojë për më shumë dinamizëm, koordinim dhe pjesëmarrje. Diplomacinë ekonomike e konsiderojmë të rëndësishme. Do bëjmë çmos ta arrisim dhe ta forcojmë. Diplomacia kulturore dhe ajo e imazhit mbeten gjithashtu të rëndësishme për Shqipërinë. Ka, fatkeqësisht, jo rrallë, perceptime të gabuara për Shqipërinë dhe shqiptarët. Duke nisur këtë vit të ri, ne shohim me besim drejtësardhme son të përbashkët, bazuar në respektin e ndërsjellët dhe bashkëpunimin e frytshëm që do të na mundsojnë të fitojmë mbi sfidat dhe vështirësitë. Ne në Shqipëri e shohim të ardhmen tonë në një botë me paqe, të qëndrueshme, të begat dhe bashkëpunuese. Ne ndajmë synime dhe ushqejmë aspirata të përbashkëta në forcimin e bashkëpunimit ndërkombëtar dhe garantimin e një të ardhme më të mirë. Me këtë dëshirë, shpresë dhe synim, duke u dërguar urimet më të ngrohta, popujve që ju përfaqësoni, ju ftoj të ngrem një dolli. Offer for a toast. Cheers.